intereson me ditë qyshe një njoftuna atë kohë, sepse ndonë se pastaj, pasi një njoftu keni punu punën në ngjashme, Zona Nazile tha që në fillim ka studiu biokimi, pra një profesion pak më ndryshë se sot po që nuk ka punu asnjëherë në atë drejtim. Pra e ke kthy kështu ka vetja, sepse ka pas çdo herë pasion, tha shkrimin, leximin, çka do që ka pas me këto, edhe ka triumfu pasioni, ndoshta përballë asaj çka ke studiu. Shumë e vërtet, po nuk jam me thënë rrugë të gabume që si jam profesion timin, po shumë e du, edhe këtash profesioni jam e dytë është grafika. Njëjtën kem punu edhe në rilindje, po ma ndryshe do punë, po tash pasi kem hapë biznesin tonë, me vullnet, me mund, me gjitha të sakrifica, ja kemi arrit, kemi dalë, pa ndim nga askush, vetëm me porta tona, edhe jemi shumë... Po që sheni njoftu që... Qysh ta mur zamrën, zotre Hajdar? Më falë se në shatë në dëgjë. Jo, përmanda edhe këto të profesionet. Po flasim shlirë kështu. Jo, për di. E tani për njoftin, drejtë me thonë, ka zgjatë ndoshta një vetë. Po e kemi pas një koridor 2 andritare. Unë ku punoj mbusha makinen me letër, ku punon të tjetër në ku letë të libra. Po. Edhe këm pas dhe realitet me thonë një shok, po sot dhe kam dhëndër, edhe aj po më thë që këtë djallë, veç ty po të këshyrë, edhe më vike diqysh, adin që di. Po dhe ish pak fështirë tani me vendos me thonë që për du edhe po më donë, vendosëm një ditë, dollëm një kafe, atë rrallë kemi dalë si femna, atë fillon bisedat, kuj të regoj realitetin e vetë jetës, unë realitetin tem të jetës, gjetëm gjutë përbash pjesoj dite, deri me sot, nuk do të thë që s'kem ndonjë marveshje, pa ato jenë temta që nuk mund në shku nga ajo që me zgjatë, sukur me thonë, mos me fola, diqka, mund do, larga sa ja. Edhe unë pëlqenë, se ka qenë njëri drejt, sidomos edhe profesionin që e ka pas, tash unë jam shumë më krenare që i kom bashkan gjitë, edhe jam e ljomë tonë me punën që punoj deri me sot. Zotre Hajdar, apo na tregon pak për ato fillimet, a ka qenë vështirë ndoshta me bo për vete, tha që në fillim deri sa keni dojë me pi një kafe, ti e ke shiku pak më shumë. Njëherë nuk unë pa do një takim jam kon një dhruë. Po t'kesh me telefona, t'kesh me qysh më... Po, pak më vështirë ka qenë atëherë. Fati jetës e ju një tri edhe është kurora e jetës, është drejtimi i jetës tonë me personin cilin e zgjedh ti. Edhe na atëheri shumë si kurse ju sot, a kupton? Sidomos po flasë për veti se unë kom marrë për një bote tjetër, a kupton? U jam dërtu në Ljubljanë, kom marrë të, unë kom menua krejtë si Evropian të amana, edhe kanë janë ashtë akum dash me puth në rrugë, pëse atje nuk është diçka e lirë, aty në është diçka. Edhe ju këtu krejtë, deri sa e kom kuptu tani ma vonë këtu, se është krejtë tjetër botë, tash e kuptoj. Tash e kuptoj mas 50 vjetë. Këta kalu kështu mirë, po një gjenerat e pa fatë, po thëmë neve nga ka një gjithër okupatorin e kishëm në mendje si në gjumë, si kur ndosëm si në vdekje, si gjithër e ke pas okupatorin prezent. E tash unë për i thëmë rënishë, okupatorin nuk e keni. Puna, profesionin që e zgjedh, ai profesion të i cilë karierë, ai profesion të i cilë gjithat. Do të të profesionin që e danë, dush me u profesionalizu në atë profesion për me pas suksese. Kjo është... Sigurisht keni pas sfida, mandej, nuk ka qenë veç e thjesht, veç me u njoftu, me u martu edhe gjithë shka që thjesht. Keni pas sfida deri tek vendimi martesës, tu e pas parasysh që nuk është si tashë ndoshta trinjët edhe para martesës i kanë gjitha, me punë, me jetë të mirë, ju atër është dash ndoshta me kriju gjithë shka dhe vetë kështu. Qka më bani mend prej asaj kohë, prej atyre ndoshta vështërsive që keni mujtë me i pasi që pasaj i keni të i kalu bashkë? Shiko, unë ma volë të e kom kuptu se kur vjen të i prej jashtet e i shetë të metat e venit tjetër, a kupton? Po. Për shumë nëse ti sot shkon në Austri, të vjen sy diçka që është ma reflektu se aty, nashta për ta heq nuk e ngacman, por ty të ngacman diçka. Unë tani ma vonë e kom kuptu se këtu është një tjetër botë, kanë qenë njerëz ma primitiv, a kupton,
shumë janë marrë me tash të thëmë edhe pse edhe popull tjerë mirë, po jo këtë masë, jo me lëndu kështu dikon jo larg asaj. Tash të thëmë adin ishin evidente, për shembull, kujdes kështu, kujdes, thu se je beb ti para tyne, adin edhe dojshin me të mësu, ato janë për mu ishin shumë pengesat mëdha, e normalisht se tash unë e vi prej Drenice, tash print ata kishin qefti me ta zoni nuk se qysh, si pas traditës shqiptare, si... Ato ishin ato pengesat tona dhe në të fillimit, po na jemi dakordue, jemi marrë vresh edhe u pajtun me njerë, pa dëshim, tani edhe këj i pëlqej atyne, si nuse se e mora, thash po shkojmë të pre. A zgjati shumë kjo procedura dhe sa e njoftove me prind? Po jo, a dhe qysh. Në maj kemi shku, me non maj jem për ju, a me një maj jemi shku, Kjo me datat non i marrë gusht, mirë me. jem martuar. Ure nuk i majnë men datat mirë, nuk i Jo, i majnë maj men nuk e datat harroj. mirë, po thom, ishin vitet mëndimshme kër e ke okupatorin me kry, a këptan, kër e ke okupatorin me kry, do të të... Po, s'keni mujtë nështa me shiu ashtu 100% kështu. Nëse ke shku në deti, për shamu ke shku në deti, në Julqin, gjithherë rrugës e jënalë në ju legjitimojnë, adin, gjithherë e ke pas çdo hap okupatorin, është të mërshme, është tani, që me thonë gjatë vitëm në 10-ta, ne na debun për i pune, kjo ngeli aty në rilindje, sepse kuadri shqiptar grafist ka qenë deri vona, deri vitet 99 gati.